Sulmohet me armë një banesë në fshatin Mallkuç të Krujës. Gjarja është shënuar gjatë natës së të mërkurës, kur persona të pa identifikuar kanë qëlluar me armë në drejtim të banesës së shtetasit Ndue Kaçi. Janë mbi 10 plumba që kanë goditur xhamat dhe muret në katin e parë të banesës, duke depërtuar deri në kuzhinë, ku fatmirësisht nuk ndodhe njëri në momentin e sulmit. Po ashtu, një seri plumbash kanë goditur edhe automjetin tip Audi A4 me targa AA3884FU, që ndodhe i parkuar në oborrin e shtëpisë. Si pasoj nuk ka persona të lënduar, por vetëm dëme materiale, edhe pse të gjithë anëtarët e familjes Kaçi ndodheshin në banesë në momentin e sulmit. Ndërkohë, autorët kanë lënë të shkruar në portën e shtëpisë një mesazh paralajmërues: "Largohu ka urë." Vetë pronari i banesës deklaron se nuk ka konflikte, ndërsa apelon që të zbardhet ngjarja sa më shpejt. Të merrove familja. Po sigurisht që nuk kanë ndodhur ndonjë vrasje më gjatë. Shenjat bile janë si të fëjtiki edhe atje, ama ka bo dikush tjetër. Edhe dhe mi lanë fajnë këtyre të fshatit. Ama kanë bo këta, unë nuk e disë. Por me shkrimin që më kanë lanë të porta, largohu ka urë, kjo delë si kur është një diçka fetare. Kam 6 muaj që kam marrë këtu në këtë banesë. Kam kalu shumë mirë këtu me këtë banorët e këti fshati. Ndërkohë, policia e Krujës ka gjetur në vend ngjarje dhe disa gëzhoja të kalibrit 9 mm, ndërsa avionetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes.